ça E kishe? më vlla se keni lënë nama burri dheut. Pse, Se ju shoh javë për javë. Ah. Po ç'a bëni më vlla, vetëm tu fol për fukarallikun, ja s'kena, jo s'bona, Po, po, për ç'a- s'kemi shtëpi, s'kena rrogë të mira, s'kena makina të Kemi mira. valla, s'kemi, ç'a Është e flasim? vërtetë. Kemi? Po se nuk thoni po shyqyr gënjejmë. që s'keni ju? Si shyqyr valla. Shyqyr e vlla. Si shyqyr? o? Ore leku mund të prishë. Leku mund të Po, shkatërrore. e, Po po. E ka thonë ne populli. Tharja modhe, bela e Zotit. Po, po. Se badallash pa plesi. Qeni të falë vlla. Don, ore, E. doni me përfundu si Elon Musk ju e si? Jo, larg larg qoftë, larg Zi- qoftë, ka Mos e dhën zoti. Shit, Ore pse çka ka Elon Musk si po? që ka Elon, si që ka? Do me avu emrin çunit Po. gol gol 3 plusi, apo do me avu go- gotës emrin lart me korne? Apo çuni dytë handikap aziatik, e në gotës vogël 3 plus, pra. x2 ku diun çajin këto gjona. Mos të çmendesh na leku. Po pre ne po, po të Ose me çmend gol- leku. e, të çmend. Galatasaray Trabzonspor 2-2. Kampionati turk çfarë Jo, është? jo, këtu. Pescara Hellas Verona XX. Mirë. Po mirë se e more vesh mirë, e more vesh. edhe- Ka lek, ai bot ç'a dojë, po nejse. Po pre ne po them tha se shkatrohesh, e, leku mos të prish. Ore keni pa ju ç'a bëhet nëpër botë si. Ç'a bëhet Ç'a më? bëhet? Çi që bëhet? e? I keni pa ata vipat nëpër filma ju ose ata futbollistët e famshëm që kanë shkatruar familjet? kena e? pa. Po, po. Ka 3-4 familje kanë shkatruar. Po, Ndër shumë këto kalamaj, familje, jo, po shumë. na, Shumë, shumë fëmijë kanë, them shumë kalamaj. I kanë shkatruar valla, divorcu. Ndër këto familje shkatro familje. Po, mirë, Ndër këto mos i- familje po, shkatro familje. po, qa Ko po thotë, shka ke bëhet më jau. Çe ndë bë valla. Do me thënë, ti jesh i varfër është mirë, Po prandaj është më bën rregull e vlla, se porja madhe të prishë visto. Ja ti visto për shembull. Ha. Me pas lek ti, do mlidhshe në shtëpi, do e kishe me ke familja ti. Po, Ti do do- pridhje me tjerë dhe vlla, kush e di se do shkruaj të kishe. Ah, është Allah. Nami, pse- Ja, nami, s'është do kishe visi bo. nga ata. Po jo, Allah, s'bëj unë ato gjëra. Nami, do- ti, po s'ke lek ti, po të kishe lek. ti. Hajde ulu je këtu ku jam unë, Po, dhe ti po, shive me prish. çfarë syni do ta shafësh. A nuk e bo atë Sa gjë. familje ke ti? apo? Ndej si gjë në mund, nuk jam deri në e kuptoj apo jo? Po ti beke për Ai shembull. s'është prish akoma. Po ti beke për shembull. Me pas lek ti e di ç'a bojshe ti apo jo? Ç'a bojsha unë? Jam rlysje me drogra, me pije, me gjona. Jo, jo, nuk E pi bris beke, mas jo. femnave tjera, s'do kishe me ne për familje ti. Po të Pa, paktën ja. do hante buk, të paktën do kishte. Po pra fik. Ai s'ma hatë shi. Ja më të hatë po të kishte lekaj. Po tash s'do ha, s'ha se s'ka, po nejse. Ore po unë ç'a do bëja unë amon? Vetëm. Ti lene këtë muhabet e lëmë se ti s'ke për të bërë kurrë lek. Pse? Ah, me ata që rri ti. Aha. Ai, pas ke Shkrini- fajna. Ah, pse ju më më ju më pri- kështu domethënë. Është ngjitës fukara. Fukaralliku s'mund një një që e lëma. Ja, I myt i të myt. Ku të shkosh ti? Që të fole vlla. I kërë ju pas keni qenë Të ç'a bëri them? ftesë, më duket se të ftoi për darkë. Pra ne po them që fukaralliku o gjë e mirë. I modhi që i mor shatligat e mort në ditë e juaj Edi Rama, e ka studiu këtë punë ti. Po po, Po, tër da. natën, tër natën, deri në 3, 5. Ore, o, për të mirën e popullsisë vlla, me Për zotin, ai për s'ken çtu gjumë. popullsinë. Po si do e shtoni popullsinë me fukarallëk valla? Ç'a po thua Po. tani? Me pa pa lek, pa Ore gjë. Enver si. Hoxha e mori 3 milion këtë popull, kështu Pa. 1 milion këtë popull e çoi 3, vetëm për fukarallikut. Si? Si si. Si pse e dha? Se ka të shkojsh ti, s'kishe lek, do rrishe në shtëpi, do shtoj popullsinë. Po, a, po. Ah. A, da. Po çfarë flet s'kishte valla? aktivitete, gjona. Ore, E? me qenë fukara, o është mirë se nuk ke lek me ble shtëpi, me shku me shtëpi me qira, do s'do do rrish me familje, me prindrit. A, Dhe do është familje njive- e madhe, po, do ta hani groshën bashk. Po. Do një veshime të Po, shtëpisë. Groshën. Kur të vi viti i ri për Groshën shembull, të sharë. do jeni të gjithë bashkë aty tu festu vitin e ri. Kurse tani festohet viti i ri me video call vlla. Po, Çdo jo, vit i po, ri e babe. Ne rrofsh keqen baba. Qeni të fekja, folë Po, vlla. jo, më mirë me u bë ashtu kallaballëk, Po, po gjitha- me mandarina me nikel. Edhe me komshin kam Me përshtypjen. fukarallik do kishe shkuarje me komshit, ja, Po. siç e ka mirëvisi. Se do shkosh e ti bishe derës, tak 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 tak. Kjo A çik ke çik sheqer. farë kosi? Po, A ke filxhon sheqer? Po, jo, dhe A ta tani- mori çik mishin ke frigoriferin kanë ardhur dy miq? Edhe tani i bie Po para do kishe shumë. shkurje, una? Edhe tani i bie po i thua kene 20000 lekë borxh ta e pastaj. Po, se mos ka për vete. ai. S'ka. Po duke pas shkurje me komshiun, krijo dhe hyrje dalje ke i çik misi. Po, tash Nuk- si njeh tash. Po nuk po i fol njeri, komshiu komshiu dhe çfarë Po fol me ti? ditë njeri, mira Çfarë ka të ky fole? për zotin. Pra ne populli duhet lënë fukara se e, e mori me 3 milion ky i modhi që i mor shatlikën e mort në ditë e juja. Ja, si shi 3 milionë, Ky e mo, se e çoi sala një 1.5. Ja, po po ky që e ka çu 800.000. E, Po do ta çoj 6 ama. Po do e çoj, pa do e Po do ta çoj. çoj 6 pra, se duke net fukara nuk e, e, duke qenë fukara do flesh me gruan tate, do Po, flesh ore, njerëz me gratë se e veta. s'kem- Nuk, nuk do bredhin nëpër tjerat. Do vëmë nga 3 4 kalamoj në javë. S'ke Jo një javë, jo, ti e ky s'di procesin ky. Do të thënë si lagje pra. 3 si 4 lagje. herë në javë mund ta bësh ti proces. Jo unë, jo, Nejse. gjithë si lagje. Mos Ore. kalojmë në tema tjera. Ah, Pra si çfarë lagje. tema nesa. Rro Që- fukarallëku thua. Po sigurisht e ti. Fukaralleku duhet e ti. Po mirë, mo, Fukaralleku është i domosdoshëm. Ta dëgjojnë shikuesit tanë e mos ta ngohen me alla. Po për ne po them alla. Jeni mirë të varfër i bie. Pa fukarallek edhe ne që kena lek, s'kena kujt i shesim pordhë njëri tjetrit. e? Ah. Fukarajeve të i shesim Ah, për pordhë. këtë ju duhet populli fukara juve. që- jo, Aha, është- jo e qartë. Për Janë mirëqenie. të varfrit domethënë që të Jo, mo, të mirë, drejt kanë këta alla, se Po. kanë kanë gjithë ato makina, ku do i kaloj para të këmbët ai, te vijat e bardha. Tamam, Ha, kujt i pra. boj Ah, po ta s'pati ngrëllëk? popull. Neve. Për ne po them, po fukaralleku është gjë e mirë. E mirë për ju, po ne. Na mushe menjen, Hajde, hajde, domethënë. rrofsh Hajde. ç'a themi ne, lasa më na na mërziti.